Qeni nga Luiziana fiton rekordin Guinness me gjuhën e gjatë 12 centimetra. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Gjuha 12 centimetra e një qeni nga Luiziana e Shbas është certifikuar zyrtarisht si më e gjata në botë nga rekordet botërore Guinness. Zoid, një përzierje labrador bari Gjerman, ju dha rekordi për gjuhën më të gjatë në një qenë të gjallë, pasi një veteriner mati nga maja e feçkës deri në maj të gjuhës. Pronarët e qenit, banorët e metajrie, Sadie dhe Drew Williams, thanë se e morën qenin kur ai ishte vetëm 6 javësh dhe pothuaj se me njëherë vunë re gjuhën e ti jashtë zakonisht të gjallë. Qeni ka një gjuhë të madhe në krahasim me trupin e ti, tha Sadie Williams për Guinness World Records, transmeton Klan Kosova. Çifti tha se Zoe është i njohur me fqinjet.